Nga e hëna 24 korrikut, dhomat e specializuara në hak do t'jenë në pushim deri më 11 gusht. Megjithatë, përgjatë 3 muajve prej kur ka filluar gjykimi ndaj ish-krerëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, procesi ka shkuar në mënyrë të ngadaltë. Njohës të çështjeve të drejtësisë konsiderojnë se trupi gjykues duhet të ketë rol më aktiv të përshpejtuar. Sipas avokatit Artan Çerkini, kur palët janë në paraburgim, procedura e gjykimit duhet të jetë më intensive, por se kjo nuk po shihet në rastin konkret. Çerkini thotë se kjo është shkelje Konventës Evropiane për të drejtat e njeriut, dhe procesi në këtë formë do të stërgjatet, ku vetëm dëgjimi i dëshmitarve do të marrë kohë 3 vite. Ishkrerët e UÇK-s janë në paraburgim, prandaj edhe me Konventën Evropiane për drejtat e njeriut, po edhe me rregullat e procedurës dhe provave, kërkohet që procedura të jetë e shpejt, pra ekspeditive, mirë po ne nuk po e shohim se një gjë e tillë po ndodh, por nëse gjykata nuk e shkurton listën e dëshmitarve, edhe pse ka një diskrecion ta bëjë një gjë të tillë gjatë gjithë procedurës, atëherë vetëm procedimi dëshmitarëve të prokurisë mund t'i marrë gati 3 vite. Pas fillimit të gjykimit, sipas Amer Aliaj nga Fondi për të Drejtën Humanitare, është vërejtur një intensitet i vajtjes së procesit, ku në 3 muajt e fundit janë mbajtur 30 seanca gjyqësore. Pas fillimit të gjykimit apo administrimit të provave, dëgjimit të dëshmitarëve, është vërejtur një intensitet në mbajtjen e gjykimit. Pra, për një periudhë 3 muajore janë mbajtur më shumë se 30 seanca gjyqësore. Gjykimi kundër ishkrerëve të UÇK-s, Hashim Thaçit, Kadri Veseli, Jakup Krasniq dhe Recep Selimit, ka nisur më 3 prill me deklaratat hyrëse, ku të gjithë janë deklaruar të pafajshëm për akuzat për krimet të pretenduara të luftës. Shumica prej tyre janë dëgjuar në seanca të mbyllura për publikun, për çka ka pasur shumë reagime.